organizoiza për t'informuar qytetarin, por në fakt vetëm për të bërë propagandë. Kemi portale kryeministrore që me demek informojnë qytetarin, japin shpjegime për akuza. Kemi televizione publike e private që gjithkohë dhe shumtën e kohës janë zëdhënëse të qeverisë. Ama nuk gjejmë dot sot prej orës një polic ose një zyrtar të këtij shteti që të na thotë çfarë po bëhet me studentët. Protestës e studentëve para drejtorisë së policisë së Tiranës janë bashkuar disa qytetarë, prindër, student, shoqata të ndryshme dhe pjesëtarë të shoqërisë civile. Që nga momenti i arrestimit të studentëve që goditën kryeministrin me vezë për ngritjen e tarifave të shkollës, rreth 50 persona janë ulur këmbëkryq para drejtorisë së policisë së Tiranës në shenjë proteste për lirimin e tyre. Më pas, ata janë ngritur në këmbë duke protestuar me tone të larta nën sloganin "Lironi studentët". Që po aplikohen në gjitha sektorët të shoqërisë.